disa institucione nga Universiteti Auburn në Alabama dhe Universiteti në Oklahoma, që kalonë në për disa universitete në Idaho, kanë ndaluar aplikacionin popullor nga rrjetet e tyre Wi-Fi, madje duke shkuar aq larg sa ta çaktivizojnë llogarinë e tyre në platformë. Një vendim tronditës për studentët që vjen si shtesë ndalimit të pajisjeve federale nga TikTok-u për arsye sigurie kombëtare. Ne jemi zgjënjur që shumë shteta po hidhen në badën politike për zbatuar masa që nuk kanë të bëjnë fare me sigurinë kibernetike dhe bazohen në gënjeshtra rreth TikTok-ut, thotë zëdhënësi e aplikacionit Jamal Brown për New York Times. Na vjen veçanërisht keq për ndikimin e këtyre politikave të nxitur në aftësinë e universiteteve publike për shkëmbyer informacione për të rekrutuar studentë për ndëtuar komunitete rreth aktiviteteve të tyre, shtoi Brown.